Festa e birës në qytetin e Korçës, më e madhja në vend sa i përket pjesëmarrjes, ka vazhduar mbrëmë në natën e saj të tretë. 12 vite fest dhe tashmë është konsoliduar si një prej eventeve më të rëndësishme verore. Qytetarët dhe vizitorët të shumë kanë shijuar mbrëmë me orë të gjata, atmosferën në pazarin e vjetër, duke festuar me birën Tirana, shoqëruar me gatime tradicionale, por edhe me muzikën që e ka ndezur qytetin. Organizimi bashkisë Korçë këtë herë është bërë edhe më i kujdesshëm, duke u munduar të sjellin risi dhe një atmosferë të ngrohtë për publikun. Më tepër rreth organizimit ka folur për Report Televizion nën kryetaria e bashkisë së qytetit, Benila Themeli. Edicioni 12 i festës të birës ka filluar me shifra rekord të pjesëmarrjes në të dy vendet ku bashkia dhe partnerët kanë vendosur të organizojnë festën e birës për këtë vit. Ne e shohim festën e birës si një paket të plot të ofrimit të turizmit dhe të vlerave më të mira që Korça ka. Të shërbimit shumë delikat në restorantet dhe hotelet e Korçës, të gatimit tradicional të nikoqireve korçare në bujtina dhe taverna, të mikpritjes dhe bujaris korçare, si edhe të kulturës të çjuar i ndryshet festave. Festa ka zgjatur gjithë natën dhe ajo që u vure ishte pjesëmarrja vetëm në rritje. Bira Tirana ishte mbretëreshe e kësaj mbrëmjeje, ku qytetarë dhe turistë të shumtë festonin me gota në përduar. Po kalojmë shumë bukur, ne jemi marrim pjesë çdo vit në festën e birës, pasi kemi dhe një arsye më tepër. Një pion në merit me organizimin dhe ne mbështesim fort, na pëlqen Korça, eventet, jemi pjesëmarrëse, jemi korçare, kështu që ndjehemi shumë mirë. Po shoqë po do të mundi Bira Tirana? Ne nuk jemi frekuentuese shumë të birës, çdo ditë të frekuentojmë nga një birë të re, sot nga ka rënë rasti të pim Bira Tirana, jemi shumë të kënaqura, të shoqëruar me një muzikë të këndshme në sfond, sigurisht që na pëlqen. Unë nga marrë nga Tetova. Është e parë që... Po, e parë me Korçë, po. Shumë, po qenë shumë atmosferë e mirë, organizimi i mirë, birat mira, bira e mrekullueshme, po po qenë. Vi nga Sruga dhe për e parë jam këtu në Korçë. Që të duke dhe atmosfera? Shumë mirë, se kisha pritur, të thëmë drejtë, se kisha pritur, shumë bukur. Do të ambishin dhe qitë, dhe qitë anetën dhe vim? Po pa tjetë, po dhe të bërë reklam më të madhe në Strukë, se ja vlen. Po shumë që po vini Bira Tirana? Po është e shishme, pa në rrëve za zonjës tim të provoje. Ka ngelur edhe dy ditë nga festa më e madhe organizuar në qytetin e Korçës. Fundjava pritet të jetë plot e përplot dhe të shënoj numrin më të lartë të turistëve në këtë edicion të 12 të festës së birës në qytetin Juklindor.